Mirëmëngjes, miq të Rreze Diell dhe sigurisht dashamirës të fortë të leximit, sepse për këtë jemi, për t'ju njohur juve me librat më të rinj të momentit, për t'ju sugjeruar juve diçka të bukur për të kaluar fundjavën, duke shpresuar në fakt që librat që kemi sugjeruar më herët t'ju kenë pëlqyer, pasi ju i keni lexuar. Sot nga libraria më interesante në kryeqytet, nga Friends Book House, ju risjellim një tjetër libër, atë të Peter Carey-t, Uni i ndaluar. Është një libër që të godet që në titull, pasi ne jemi mësuar që unin ton ta kemi të lirë ashtu siç ne dëshirojmë. E në fakt ky titull thot Uni i ti i ndaluar. Duket sikur bëhet fjalë për një njerëz i cili ka kaluar shumë gjëra në jetë dhe ka dalë në përfundimin tek Uni i ti i ndaluar, por në fakt jo. Ky libër flet për një djalë i cili është vetëm 7 vjeç dhe ka shumë pikpyetje të mëdha në kokë. E kjo është e ditur sepse një fëmijë shikon gjërat nga një tjetër këndvështrim, me një sy tjetër, kështu që le të mësojmë pak nga pak se për çfarë bën fjalë Uni i ti i ndaluar. Do të shkojmë pas në kohë në vitin 1972. Çeja, siç e thash, një djalë vetëm 7 vjeç, jeton me gjyshen e cila është e vetmja që e thret atë La Fazan, sepse kështu i pëlqen asaj. Ata jetojnë vetëm në një dhomë të izoluar, pa televizor, pa bashkëmoshatar, edhe pa gjyshin e çes, i cili është larguar me të dashurën e tij. Natën, kur gjyshja e tij e shtrir me flokët e hapur si leshterik, e duke parë ëndra me Martinin, Çeja i vogël i rri atje, tek koka, tek kraharori, duke i ndjerë frymëmarrjen, pasi ka frikë se një ditë ajo mund të pushojë, e kështu komunistët mund të vinë ta marrin, duke lënë Çejën e vogël vetëm. Kush do të vijë ta marrë? Kush janë prindërit e tij? Ku janë ata? Janë disa prej pyetjeve që unë ju ftoj ta zbuloni në këtë libër. Hera e fundit që Çeja i ka parë prindërit e tij, ka qenë kur ai ka qenë një foshnjë, e domosdo ai nuk i njeh fare ata, përveç një fotoje të vogël të saatit, të cilin e ka prerë nga një gazetë dhe mban gjithnjë me vete në xhep. Prindrit e Çes janë dy komunistë radikal të cilët përndiqen nga FBI-ja dhe vetmja gjë që ai do është që ata të vinë ta marrin e kështu të jetojnë të tre së bashku, gjithashtu edhe me gjyshen e tij e cila siç e thash i thret vetëm La Fazan. E vetmja gjë që i jep shpresë Çes është komshiu i tij, i cili dita ditës i thot Çes se prindrit do të vinë ta marrin, atij duhet vetëm të presë. Kjo në fakt është gjëja që ai dëshiron me gjithë shpirt, por do që të ndodhë sa më shpejt, derisa gjyshja e tij të jetë akoma gjallë, që kështu ta përshëndes atë. Një ditë hape dera e ashensorit dhe del prej aty një grua. Ajo ishte djala, një femër e bukur e gjatë, një çantë ngjyrë kaki, të cilën menjëherë Çeja mendon se është nëna e tij. Por në fakt, kush ishte djala? Djala nuk është ajo që mendon Çeja, por natyrisht një fëmijë pa mama mund të fantazojë për diçka të tillë, duke qenë se ai tashmë ka 7 vite që e pret atë. Djala ka qenë dadoja e tij në foshnjëri dhe ka ardhur ta marrë çen për ta dërguar tek nëna e tij, kështu në këtë mënyrë ai mund ta takonte për 2 orë, por gjërat nuk ndodhin as pak kështu. Çdo gjë del jashtë kontrollit dhe jashtë asaj që ishte planifikuar. E kështu, të dy bashk, djala dhe Çeja përfundojnë në një bashkësi pyjesh australiane. Në këtë moment Çeja e kupton se asgjë nuk është ashtu siç duket. Kush është nëna e tij? Po babai. Nëse gjithçka që ai do është e vërteta, atëherë çfarë duhet të bëj? Pikpyetjet dhe paqartësitë e dialogshit janë të shumta, ndaj edhe autori Peter Carey në këtë libër, Uni i ti i ndaluar, përdor stilin e përrojit të ndërgjegjes për të përshkruar në mënyrë prekse paqartësinë në çesre dhe vetvetes, jetës së tij dhe rreth gjërave që ai vërtet i dëshiron. Ky libër ka shumë të papritura, por ajo që mund të them është se gjithashtu mund t'i bëj të qanit përpara se ta ngrej shpirtin tuaj në mënyrën më artistike dhe më të bukur të mundshme. Me pak fjalë ishte kjo historia e Çes së vogël 7 vjeçar, por me të papritura të mëdha dhe me pikpyetje të cilat ju do t'i zbuloni në këtë libër. Tashmë lejoni të flas pak për autorin Peter Carey. Ai është një shkrimtar australian i cili jeton në New York. A studiuar një vit të vetëm për shkencë, por që rezultoi pas suksesshme, ndoshta sepse prira e tij e vetme ishte për letërsinë. Sot Carey është profesor i shkrimit krijues në Universitetin prestigjioz të Harvardit. Ai është disa herë kandidat për të fituar çmimin Nobel në letërsi dhe ndër të paktit autor i cili ka fituar 2 herë çmimin Man Booker Prize. Kjo ishte hapësira jonë letrare edhe për këtë javë me librin Uni i ti i ndaluar nga Peter Carey. Bashkë do të shihemi me një tjetër libër javën e ardhshme vetëm këtu në Friends Book House.